Sepse, shiko, unë e lexova në media shqiptare kur e kena, jo serbe. Ni non, vetëmbajtëse me do fëmijë, ka shku me moj qatë ndihmen e të cilën ligjet dhe Republika e Kosovës ja lejon. Dhe në posti ka thonë s'kem dinar, s'kem parë. Ti u dosh me moni hap me mbrojt qita njerëz krenarë. Se janë qytetarë tutbe, nuk po muj me mira herë për duhet më sharu. Lufta në Kosovë është për qytetarë tërën, jo për Serbinë edhe Vučićin, Lenja Vučićin edhe Serbinë Amerikës, BE-s, NATO-s. A mund të sharuaj pak vetëm edhe një çështje se nuk po duket çështje të sharuar mjaftueshëm. A be dini që funksionojnë disa banka që janë të regjistruar në sistemin e Serbisë? Jo, nuk ekziston asnjë. Është mshil. Jo, një komerciale. Komerciale banka u mshil. S'është vetë ajo, ishin edhe disa. Posta veç. S'ka banka të tjera. Serbia, për shkak legjislacionit vetë dërgon parët vetëm përmes çto banka. Ta shoh do banka s'po kanë çysh miçit në euro, edhe këta po thonë s'po na dolin parët. Po po krenar, nëse i lanë 20 vjet, veç duhet me lanë një periudhë pak, jo më një herë ta Abden, s'munësh mi thon 20 vjet e ke lanë, nëse u kanë jashtëligjshme, tash për një herë po dal unë jo nuk ta loj. A mund të jetë kjo rrugdalë shala sipas juve? Po, dhoni. Çfarë do të thotë? Është shumë më se ndër rrugdalë. Do të thotë 3 muaj me buni fushot sensibilizuese. Po këtë po e ka thënë edhe këtë. Po e ka thënë edhe këtë ka thënë edhe ministri. Dëgjoj, nuk është veç pak. Jo, jo, Abdolja, koleg doktor, nuk Abdolja vetëm është me ndëgjua lehat. Se që është asigurin pytje, anullim total i regulores. Apo dina... Edhe këtu, se cili burokrat atje, me cenu sigurin e vendit tem, e une me heshtë që tu e jovala. E s'ka me ndonë. E s'ka me ndonë. Hajde le të më qëtë aj burokrati atje në gjyqë muhe, e këshu kush po fito gjyqit. A e sigur ti që diplomat dërkomtari nga e din që apo bojnë? Su në kom dushime që ata jo, e din që apo bojnë? Jo, unë e s'jom i sigur që ti i din krejt, ata që din. Që ka leon Sërbin? Ti më je ka i din, ti edhe Bislimi, jini ka i din. A piso pare t'i jepin, që sa t'i din? Lema më se e merë kuhën e debatit me budalalëqe. Kujna e në të budalakina? Ta kujna e janë, që në të mija? A ban... Ambasador s'po din e ti po din. Po s'far ditni? Vjeti që s'far ditni? Që shi ka mashtru Putini? Që i ka mashtru Putini? Jo, Putini është me forë. Me pjata amerikante, me leshin me trekti me bo Putinin lideracional Rusin, a i tjo plejnë. Që ka asimi, po, shikoj. Kjo është padituri, është pa naivitet. Një disem për bujnë me Vučićin. Je për porë, a i nështë ta buhet i mirë. A i vispër shkën të buhet me Rusin, knena pja omer porët, pikërës nën, moni su një okolli balkonin, am një porën, tash mës mjë okolli balkonin. Para dite shkon full me Rusin, mas dite me Kinën, ka ora 7 me Amerikën, ka ora 11 me BE-n. Po s'mundet më raj me okolli balkonin, po kush e ka kriju këtë konstrukt banal? Po s'ko fuqia i me okolli balkonin, kush është taj? Po pikër është dhe, që kjo është... Po qa jetë u vullë? Që kjo është që ta diplomat ndërkëmtare... Jo, jo, diplomat ndërkëmtare kanë tjetër kun që limit. Që s'kanë lidhja të pësojnë që kjo... Jo, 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 dhe jo. Që ta tutër, që kjo banale, shpjegimi inter... Shiko, zoti Shola, këj intervetim është ma banal që i glau u kërë. Këj intervetim është ma banal që i glau u kërë. Shus ma banal. A di qka, ti e analist, ajo politikan. Ti po den ma banal në intervetim që i glau u kërë. Se pëse glau u kërë, kjo pun, o përshqecim këto që është do në intervetim, edhe po këthejet për interpretën, thët interpretimi jam është kërë. Shë e që banalër. Cëllë interpretim? Pandaj tim këtë asë e shumë ma banalë saj. Edhe përsa e shumë banalë. Shiko, po të s'ki heq interpretim. Ti po mendonë, shiko, ti po mendonë që kejtë buët ajo në budalë e ti je i meshmi. Kjo është narcis, kjo vetë vrasit që është. Kjo është që në Europë. Kjo është që që ka, ko këna. Lidhje për s'kanë me kry. Po si e ti ma i mash më në buzë. Lidhje me kry s'kanë. Ti ki, okej. Lidhje në. Okej, po da. Do me nërgu këtë fetishizme. Pa do një anë i djali që ma i mash më në buzë. Evropian djë dmeqëm në zdina kurqë. Vorët, ko Evropian të menë, ko dhe jo të menë, nuk thamë për Evropian, nuk thamë për Evropian, do shana së është duke dhëllë askush, këj flamuri nuk është di Evropës. Se një që e ka shumë përshqifë i flamurin, po... Po jo atje të naiv që e u dheqin Amerikën do budalej, edhe që e për shalën gjysa naiv jonë ata budalej. Ko Amerikan të meshëm, ko dhe ju të meshëm, me dungë shtu madhë. Ne po flasim për pozicion zyrtarë... U bajan, dejton, hove njerën proces në Vjenës, Blinken, naiv, të gjithë nuk din, veshti po din. Bravo! A ban të shëtën, shiko,
Nuk është puna që vynë fushat, do më thonë, ku me diçka me shku ati trektarit, që shetë atje, Kastravica, me i thonë, dëshme i mjavdhon, mjavshit me